Isau lind në vitin 1972. Ai nisi të ushtrojë profesionin e tij si menaxher në zhanrin e videove muzikore, reklamave televizive dhe filmave si Black Hawk Down, që është drejtuar nga Ridley Scott. Në vitin 2003 ai filloi prodhimin e shfaqjeve dhe ceremonive në rang botror. Në vitin 2006 ai filloi prodhimin e reklamave televizive me buxhet konsiderueshëm. Edhe së fundmi ka filluar të prodhojë filma të tillë si Burning Blue në vitin 2011, The Final Witness në 2012, Bare Knuckle në 2014 apo edhe Talk of the Devil. Si producent, ai ishte mes mundësive të jashtëzakonshme dhe talentit për të krijuar dhe për të prodhuar përmbajtje të reja në të gjitha zhanret: film, reklam, video muzikore, televizion. Në pjesën e reklamave, ai krenohet me listën e arritjeve. Ai ka prodhuar disa nga reklamat e më njohura televizive dhe që mbajnë mend gjatë, duke punuar me marka të njohura botërore si Intel, American Express, BMW, Pepsi Compact, Budweiser, Chrysler, Sony, Coke, 7-Up, Microsoft, Nike and Levi's. Në music video, ndërtoi një shtëpi për grupin më të talentuar dhe të vlerësuar me çmime në këtë industri. Ai ka punuar me artistët më në zë, si edhe ka realizuar disa prej videove të tyre më të reja e më të mirë njohura. Isa ka punuar me artistë si Beck, Beyoncé, Coldplay, Janet Jackson, Lenny Kravitz, Madonna, Pink, Prince, Red Hot Chili Peppers, R.E.M., Rolling Stones, Shakira, 50 Cent dhe U2. Vizioni i tij për të ardhmen në këtë lloj industrie prodhimi ka qenë vënia në dispozicion e të gjithë kapacitetit, talentit dhe krijimit. Marrëdhëniet me agjencitë e talenteve, agjencitë e reklamave, shpërndarësit në nivel vendas dhe botërore të tjerë kanë qenë të gjata dhe të drejtpërdrejta, duke krijuar ekipin e duhur për çdo projekt, me qëllim një prodhim të arritur dhe më pas transmetimi nëpërmjet dy kanaleve mediatike me linjë tradicionale dhe më të zhvilluar. Përshëndetje të dashur miq, mirë se u takuam në emisionin Pro Art si çdo të premte këtu në ekranin e Channel One. Do të ndalemi tek prodhimet më të fundit kinematografike. Lazarat Bëni, besoj se të gjithë jeni të informuar, është një prej prodhimeve më të fundit të studios Mercury Film, i cili ka për producent Isa Zaraoj, një projekt i cili do ta sjellë Shqipërinë sikur më parë, do të ndryshojë imazhin e Shqipërisë në mbar botën. Por për më tepër ne do të ndjekim një intervistë ekskluzive me producentin ekzekutiv. Në konferencën e shtypit për mediat, ju patë disa keq kuptime, përsa i përket filmit Lazarat Burning, si mund t'i shpjegoni ato? You can explain to the audience. There's a lot of points, four or five points that people misunderstood. Janë disa, 4-5 pika që njerëzit e keq kuptuan. Mund të jetë fakti i përkthimit nga anglishtja në shqip sepse pyetjet ishin të përkthyera. Pyetja më rëndësishme ishte në qoftë se qeveria na ka dhënë para. Duhet të theksoj sërish se qeveria nuk na ka dhënë asnjë fond. Ky është totalisht një projekt i imit duke afruar kompani shqiptare të cilat duan që Shqipëria të duket mirë dhe janë të gjitha private. Deri tani kemi sponsorizim nga Sigal dhe Bira Tirana. Ky film është gjeneruar nga kompania ime filmike Mercury Film në bashkëpunim me disa njerëz të vendit tuaj. Kjo është e gjitha. Ka edhe disa pika të tjera keq kuptime si karakterit, aktorët, vendet ku ato do të xhirojnë e të tjera. A mund të na i shpjegoni ato? Which are? The other point is the mother. Njëra nga pikat është vdekja e së ëmbës. Unë kam përmendur se ajo vdes gjatë rëmujës së skemave piramidale. Ndërkohë u keq kuptua dhe u tha që ajo vdes në fushat e ashashit në Lazarat, e cila nuk është e vërtetë. Ajo vdes në qendër të qytetit.
Një tjetër gjë që mendoj se u keq kuptua është SGE ekrani jeshil. Ju e dini çfarë është ekrani jeshil. Ata më pyetën se si do të rikrijohen fushat e Ashashit. Unë u përgjigja që do të vëmë ekranin jeshil SGE, do me thonë të kryosh në mënyrë digitale. Do me thonë, ju nuk do të gjironi në Lazarat. Nuk do të gjironi Lazarat, sepse aty nuk kam as fusha me Ashash. Njerëzit më nduan si kur unë thash se do të shkonim të gjironim në fushat e vërtetat e Ashashit në Lazarat. Ne jemi të shqetsuar, sepse ky është një opinion i keq për Shqipërinë. Some people in the news are like, "Oh, okay, yeah, he's gonna grow marijuana and shoot in real marijuana." Lajmi thanë që unë do të mbill dhe do të rrisa shash dhe të xhiroja në fusha, e cila nuk është e vërtetë. Përveç faktit që është një gjë e jashtëligjshme dhe të çon në burg, ne do ta vendosim hashashin në mënyrë digjitale në ekran jeshil. Digitally in the movie. Oh, which are some cilat janë temat kryesore në film? Before that, please, I would like to add something too that people kept really asking me. Për para kësaj, ju lutem, duhet të shtoj diçka për të cilën njerëzit më pyesin. Do më thënë ju thatë që korupcioni është i mirë. Unë ju përgjigja, kur e thashun që korupcioni është i mirë, çfarë doni të thoni me këtë? Aktori kryesor është në njësinë speciale të policisë. Ata menduan se filmi është për marijuanën dhe Lazaratin, por historia nuk është kjo. Kjo ndodh vetëm në fund të filmit, kur policia hyn në Lazarat, dhe kjo është e vërtetë sepse policia ka hyrë aty. Filmi trajton historinë e një djali të vogël i cili humbet prindërit dhe rritet me xhaxhajin. Ai është një reshter i policisë në Tiranë. Ai studion në Akademinë e Policisë. Është i fortë, i zgjuar e të tjerë. Ai bëhet pjesë e një njësie speciale me specifikën e luftës kundër drogës. Nuk e di pse njerëzit këtu i vendosin vet pikat mbi, duke nën kuptuar që policia është e korruptuar. Prandaj më pyetën: "A ju po thoni se korrupsioni është i mirë?" Unë thash: "Jo. Unë në film po nxjerr policinë të mirë. Policia është gjithmonë e mirë. Në qoftë se ke një moll të kalbur, nuk do të thotë se i gjithë koshi me mollë është i kalbur. Ne kemi në Amerikë policë të korruptuar, por kjo nuk do të thotë që e gjithë policia është e korruptuar. Është e njëjta gjë edhe me ju." Doesn't mean all the police in the United States is bad. It's the same here. Yes, but it happened. Kjo ndodh sepse të gjithë filmat e Hollywoodit që flasin për Shqipërinë trajtojnë vetëm anët negative, pra siç tham, dram, kriminalitet e të tjera. Ky ka qenë opinioni i përgjithshëm për ne. Think here. That was the general opinion. Luckily you are a culture and art program. But news. Fatmirësisht ju jeni një program arti dhe kulture, por lajmet janë një gjë komplet ndryshe. Ato kur nuk shkojnë në kërkim të lajmeve të mira. Kjo është e vetmja mënyrë për të bërë skup dhe njerëzit që të shikojnë televizion. Rrjedhimisht duan vetëm lajme të këqija që t'i raportojnë ato. Nuk e japin kur lajmin që një njeri mirë ndihmoi një të varfër apo i ndërtoi shtëpinë tjetrit. Ky është një lajm i mirë, por nuk përbën skup, prandaj nuk jepet. Prandaj bota merr pjesën negative të Shqipërisë apo çdo vendi tjetër. The world takes a negative part of Albania or any other country anyhow. One of the purposes. Një nga qëllimet e filmit është se ju do të ndryshoni opinionin për Shqipërinë. Mendoni se do t'ja dilni? I literally know the word Lazarat from Amsterdam. Okay? Fjalën Lazarat unë kam mësuar në Amsterdam. Sigurisht që unë nuk ty mos ashash, por në çdo bar që të shkosh, qoftë edhe për një cappuccino, do të shikosh në menu fjalën Lazarat. Më pas e pash edhe në vende të tjera. Isha në Colorado dhe atje lexova Lazarat. Atëherë thash me vete, me shumë mundësi është i famshëm se e kam parë edhe në vende të tjera. Shqipërinë unë e njihja nga filmi Taken, në të cilin flitet shumë keq për të. Dhe njerëzit thonë: "A, kjo është Shqipëria?" Mora telefonat nga një shok i imi, shumë i mirë, i cili quhet Chat. A i ka jetuar 2 vite në Shqipëri, kurse tani jeton diku tjetër. Ne jemi miq për 25 vitesh, a i më tha, që duhet të vish për të bërë një film në Shqipëri. Unë i thash, Shqipëri? Po ku bie Shqipëria? I said, Albania? Where is Albania? It's like... Do me thonë, ju nuk e dinit ku ndodhe Shqipëria. It's like Lazarat. I said, oh, I know Lazarat. Oh, Lazarat is in Albania. He's like, yeah. I said, oh, okay, well, what should I go do there? A i më tha Lazarat, unë ju përgjigja, e njo Lazaratin, pse Lazaratin ndodhet në Shqipëri? Dhe a i më tha, po, unë ju përgjigja, që mund të bëj unë atje? Unë së ty mos barë. A i më kërkoj që unë të vija dhe të bëja një film këtu, kurse unë ju përgjigja, Shqipërin që kam njohur nga filmi Taken, nuk ka zgjë interesante në të. A i më tha, do të dërgoj disa artikuj dhe fotografi të vendit, dhe vendosë vetë pasi ti shikosh. A i më dërgoj me mirë artikuj, fotografi nga bregdeti, malet, qytetet, unë u shokova, prandaj e pyeta, vërtet, kështu duket Shqipëria? Dhe përgjigja e tij ishte, po, vërtet. Prandaj mora skenarin dhe udhëtuam drejt Shqipërisë. Pam Tiranën, u ngjitëm me teleferik në malin e Dajtit, shkuam në Kruj, Gjirokastër, pam Bregdetin. Atë ditë vizituam edhe Lazaratin, por s'kishte asgjë në të. Folëm me vendasit për atë që kishte ndodhur dhe si kishte ndodhur.
Biseduam me shumë njerëz të ndryshëm për historinë e Shqipërisë. Kuptova që këtu ka material, prandaj skenaristi krijoi një skenar pikant. Sa herë vi në Shqipëri, më jep atë ndjesi që dua të qëndroj më gjatë. Every time you come to Albania, it's like you want to stay more and you want to stay longer. That was your impression. Kjo ishte përshtypja juaj për Shqipërinë dhe na tregua se si lindi ideja e këtij filmi. The film. Yes, that's how the script came out. Keni bërë kompromise politike në interes të filmit? Politics for the interest of the film? No, this is the other thing they kept asking me in the press conference. Dhe kjo është një gjë që më pyesin vazhdimisht në konferencë për shtyp. Ne nuk kemi të bëjmë fare me politikën. Është një film Hollywoodi, thriller, aksion me pak dramë, me pak komedi, por realisht përmblidhet në një film aksion. Ne bëm kërkime në disa vende të Shqipërisë dhe për disa copsa historie të saj, si për shembull, firmat piramidale apo Lazarati. Ato i kthyem në fiction, asgjë prej tyre nuk është e vërtetë. Në asnjë pjesë të filmit nuk trajtohen çështje apo qëllime politike, dhe as nuk ka mesazh politik. Është thjesht një film që ka lindur si gjithë të tjerët. Kur na tërheq një histori, ne bëjmë kërkimet përkatëse. Mendoj se ky film do të na sjellë para, do të na japë përfitime. Po thoni që është një film komercial. Okay. But after my 7th time here, after seeing all of Albania. Po, është një film komercial. Mbas erës time të 7 që vi këtu. Mbas i pash Shqipërinë dhe pëlqeva çdo gjë të mrekullueshme këtu, u mërzita shumë kur pash filmin War Dogs, që sapo ka dalë. Mbas i pash në kinemat tuaja dhe pjesën kur flitet për Shqipërinë, që realisht nuk është ajo, sepse është xhiruar në Rumani, në vende shumë të këqija, shumë të varfra, të shëmtuara, me plera rrugës, të cilën ata e quajnë Tiranë. Aktori në atë moment thotë: "Mirë se erdhët në Tiranë." Dhe ideali nuk është as shqiptar dhe as aktor nga Rumania. Ata e kanë shfaqur Shqipërinë shumë, po shumë keq. Realisht u mërzita shumë kur pash këtë film në kinema. Aty përdoret një fjalë shumë e keqe për Shqipërinë, të cilën mua nuk më lejon etika sepse jemi në televizion. E prandaj po them, tani sfida ime është që t'i tregoj botës mbar se kush është Shqipëria e vërtet. And I would like to show people how Albania really looks like, because you have to give Albania credit. It doesn't look like that. We talked about Albania. Ne folëm për anën e jashtme të Shqipërisë. A pasqyrohet në film psikologjia dhe shpirti shqiptarëve? A lot of people I met in Albania, they tell me, oh, I would like to go. Duke folur dhe njohur shumë njerëz këtu në Shqipëri mbas vizitës sime të katërt, kuptova që pjesa më e madhe e tyre duan të largohen nga Shqipëria. Gjithmonë dua t'i pyes, pse largoni nga vendi juaj? Ai është shumë i bukur. Gjithmonë përgjigjet janë të fushës ekonomike, si rrogat. Kurse unë gjithmonë ju përgjigjem, duke punuar fort, do të paguani më mirë, por duke ndejur në shtëpi, asnjëherë nuk do t'ju vinë as pagesat më të larta, as shifra parash. By sitting home doesn't happen in any country. Ju mendoni se ne jemi popull dembel? No, not lazy. Jo, nuk po them që të gjithë janë dembel, sepse ka edhe njerëz punëtor këtu, por ka disa që mendojnë se barit e bat që e komshiut është gjithmonë jeshil. Shumë njerëz largohen drejt Italisë ku rrogat janë si në Shqipëri, por çmimet më të shtrenjta. Atëherë, pse largohen? Ky është një shembull i vogël. Njerëzit ëndrrojnë për të shkuar në Amerikë. Është e vërtetë që pagesat janë shumë më të mira, por qirat janë më të larta dhe ushqimet më të shtrenjta. Transporti është shumë i shtrenjtë dhe duhet të punosh 12 apo 14 orë që t'ia dalësh. Po bëni thirrje që ne duhet të bëjmë më shumë për vendin tonë. Po, ju mund të bëni më shumë për vendin tuaj duke qëndruar këtu. Deri tani a keni patur probleme teknike? The problem in Albania is Po, sepse është një sipërmarrje shumë e madhe filmike për vendin tuaj. Kur fillova të kërkoja pajisjet ose nuk i gjeja ose ishin shumë të vjetra. Do t'i sillni ato nga Hollywoodi? No, if I bring them it will cost too much money. So we're going to bring from Greece and we're going to bring from Macedonia. Jo, në qoftë se do t'i sillim nga Hollywoodi do të na kushtoj shumë para. Do t'i sillim nga Greqia dhe Maqedonia. Të gjithë krijuesit kryesorë të filmit, si skenari, producenti, regjizori, vinë nga Hollywoodi. Pjesën tjetër do ta kërkojmë në Shqipëri sepse duam t'i japim një mundësi eksperiencë në realizimin e filmave kaq të mëdhenj, kështu që filmi i dytë do të jetë më i thjeshtë për t'u xhiruar. He will be able to be to do it easier here. And whatever sapo zbuluat që në planet tuaja ekziston dhe një film i dytë. Po, jemi duke planifikuar filmin Lazarat 2. Samir. Yeah. So if we cannot find the rest, shpresojmë që në filmin e dytë të sjellim sa më pak njerëz nga jashtë, sepse me eksperiencat e tyre të fituara në filmin Lazarat Burning, stafi të jetë më i përgatitur. Now we'll have to bring less people next time. In which country? Në cilat vende filmi do të ketë distribucion dhe disa prej emrave të aktorëve më të njohur? Famous actor. Well, the movie is going to totally be shot here 100%. There's a small part
we're gonna fake in Amsterdam. Filmi do të xhirohet i gjithë në Shqipëri. Është një pjesë e vogël në Amsterdam, por duke improvisuar dhe kjo do të xhirohet në Shqipëri. Çdo gjë do të bëhet këtu, 100%. Deri tani është Gabriel Garko dhe tre aktorë amerikanë, njëri prej tyre është Harvey Keitel. Dy të tjerët janë miqtë e mi, Herman Hasanti dhe Billy Baldwin, të cilët do të vinë. Kemi edhe tre aktorë të famshëm rus, njëri prej tyre është Ivan Makarevich, edhe dy të tjerë që janë më të famshëm se ai, por jemi ende në negociata. There's a couple other two that are more famous than him. I'm still contracting them. And për aktorët shqiptar keni bërë audicione? Made audition? Well, we want to keep it authentic Albanian. So duam që aktorët shqiptar të jenë edhe anglisht folës, të cilët janë rreth 30 personazhe. Audicioni dhe përzgjedhjen e aktorëve bën regjizori. Kur të rikthehemi në shkurt për përgatitjen e xhirimeve, atëherë do të zhvillohen audicionet. Do të flasim me aktorët më të mirë të Shqipërisë dhe Kosovës që dinë anglisht, dhe në qoftë se nuk do t'i gjejmë ata që na duhen, do të hapim dyert për audicione. We'll open the door for actors just to come in, you know. You say that po thoni që gjuha angleze është kushti kryesor. Main condition. Po, sepse filmi është i gjithë në anglisht. If an actor is në qoftë se aktori më i mirë nuk flet anglisht. Very well English. It's a problem. Si janë të ndërtuara karakteret në film? Well, the main character is supposed to be the first 4 deri 5 minutat e para të filmit trajtojnë vitin 1997. Prandaj duhet të rikujtojmë çdo gjë të asaj kohe. Duhet të kthejmë qendrën e qytetit dhe njëherë si në 97-ën, me të shtënë armësh, rëmujra, gjëra të tilla. Në këtë kohë heroi jon i filmit është ende fëmijë. Më pas vim në ditët tona. Heroi duhet të jetë shumë i mirë fizikisht, i fort, emocionalisht i përmbajtur, dhe ky është Gabriel Garko, plus që është edhe i pashëm. Vajzat do të dashurohen me të. And plus very handsome. The way the girls fall in love with him. Ah, that was prandaj e keni zgjedhur sepse është i pashëm. Well, the man is a good actor first. Së pari ai është një aktor shumë i mirë, i pashëm gjithashtu. Ai është i famshëm në Itali dhe ka një fizik shumë të mirë. Një djalë që duhet të luajë një film të mirë aksion, të kërcej, vrapoj, hidhet, nuk mund të vrapoj unë. Go after and run after. Po, film aksion. It's an action hero. Action hero cannot look like me. Yes. Because if I run half a street, I'll be like, you know what I'm saying? E tërë aksion. Një hero aksion nuk mund të duket si unë. Është edhe një karakter tjetër që do t'ju tregoj pak më pas, por nuk do të flasim më për personazhet sepse nuk mund të zbuloj gjithë filmin. Një koleg tjetër do të jetë në forca speciale të policisë. Heroi jon do të jetë femër. Është një vajzë fort, qitëse shumë e mirë, por në vegjëli ka qenë abuzuar. Prandaj kur ajo rritet ju bashkohet forcave të policisë për të luftuar krimin. Gjatë natës ajo del në kërkim të djemve që merren me prostitucion dhe i vret ata. Sa është buxheti i filmit? I would love for it to be more, but I think for what we're doing here in Albania. Që do them sa janë kostot këtu dhe sa janë Amerikë, njerëzit do fillojnë të rrisin çmimet, prandaj është më mirë ta lëmë kaq. Let's not talk about that. And how sa sponsorizim keni marrë nga Shqipëria për të realizuar filmin? You take here in Albania. Surprisingly, and it shocked a couple people that when I told them, Në mënyrë të habitshme po, 3/4 e buxhetit e kemi nga Shqipëria. Njerëzit që po investojnë janë lodhur duke parë imazhin e Shqipërisë si një vend i keq, i varfër, i shëmtuar. Atyre nuk ju intereson historia e filmit, por që do të xhirohet kudo, në Bregdet, Tiranë, Kruj, Male. Ata janë të lodhur nga imazhi i saj, prandaj duam t'ju tregojmë se si duket në të vërtetë Shqipëria. What Albania look like, you know? Çfarë mendoni për industrinë e filmit shqiptar? Besoni në to? At Albania Films need, I mean, I've met with my 7 times here. E qenit producent Hollywoodi dhe me ardhjet e mia këtu kam njohur njerëz të famshëm të vendit si aktor, regjisor, të cilët kanë ide të mëdha, por fatkeqësisht tregu është shumë i vogël. Nuk kemi shumë kinema. Një film i mirë kërkon para. Këtu kanë frikë të investojnë para në filmat shqiptar sepse investimi nuk ju kthehet. Në qoftë se do të hapen kinema të reja, do të bëhen shumë filma dhe investitorët do të financojnë. Para 2 vitesh isha në festivalin e filmit shqiptar në New York, i cili bëhet çdo vit. Takova shumë kolegë dhe biseduam, por gjithmonë është problemi parave dhe pajisjeve. Kaq mund të bëjmë me mundësitë që kemi. Nuk mund ju vesh faj sepse këto janë mundësitë. Kur i ke duart e lidhura, nuk mundesh për më shumë. Ky është një problem. With your mouth, you're not gonna draw like when you're drawing with one hand, you know? That's a problem. In the future films. Në filmin Lazarat Burning 2, ju do të keni të njëjtët aktorë? Same actor? No, in the sequel,
Jo, në filmin pasardhës gjysma e xhirimeve do të zhvillohet jashtë Shqipërisë. Për me thënë, ju nuk do të xhironi në Shqipëri. We'll be half only in Albania. Half the movie will be in Albania, and that's the sequel, not this one, the next one, number 2. Kemi marrë ftesë nga dy qytete në Itali, nga Sardenja dhe Puglia. Duam që të xhirojmë atje. Sardenja na kthen 30% të parave nëse xhirojmë atje, kurse Puglia 20% të tyre. Të dyja janë qytete shumë të bukura dhe me produksione të vlefshme. Ne kishim menduar xhirimet këtu t'i fillonim në tetor. I shtyjmë ato për në pranverë dhe kjo na bëri që të rishikojmë edhe njëherë kontratat me disa nga aktorët rusë, të cilët janë të padisponueshëm në atë periudhë. Prandaj duhet të gjejmë të tjerë. Në vetë fshinjet të Shqipërisë në industrinë e filmit ose të kthejnë një pjesë të parave ose të bëjnë zbritje të taksave. Edhe Maqedonia është një vend më i vogël se Shqipëria. Ka një ligj që të kthejnë 20% të vlerës së investimit në këtë sektor. Nëse unë shkoj me buxhetin tim 2 milion dollar të xhiroj atje, më kthehen 400.000 dollar, e cila është gjë shumë e mirë. Por filmi jon është një histori shqiptare. Investitorët e mi janë shqiptar, prandaj ne duam të xhirojmë këtu. Ata duan të tregojnë Shqipërim, prandaj shtyjmë xhirimet nga tetori për në pranverë. Patëm një takim me kryeministrin, të cilin njerëzit e keq kuptuan duke menduar se folëm për politikë apo korrupsion. Por asgjë. U përshëndetëm dhe i tregova atij projektin. Ai më pyeti se çfarë kërkoja dhe unë i shpjegova çështjen ligjore për taksat në këtë industri që çdo vend i botës e ka. Konkretisht, si ja shpjegova çfarë ka? It would be great if you create, you don't have to do rebate and give money back. Thashë që nuk është e nevojshme të riktheni parat. Krijoni taksin e incentivës. Kjo do t'ju ndihmojë kompanitë e tjera të vinë në Shqipëri për të bërë filma këtu. Nëse bëhet kjo taks, filmi i parë dhe i dytë do të xhirohen këtu duke pasur distribucion në gjithë Europën, në Rusi, Lindjen e Mesme, domethënë internacionale. Kështu që një producent tjetër do të thotë, shkojmë provojmë Shqipërinë. Kjo ka ndodhur edhe me Bullgarinë. Vetëm këtë vit atje janë 35 studio si Columbia, Walt Disney, të cilat janë studio më të mëdha të Amerikës dhe shkojnë të xhirojnë në Bullgari. Came and filmed in Bulgaria. Even the director of our movie last year he filmed in Bulgaria Jarhead 3. Oh, you have something. A keni diçka për të thënë publikut shqiptar dhe shikuesve të emisionit ton? Please, I have nothing to do with politics. You know, as a foreigner, I'm not allowed. I stress this a lot because you guys love politics. Ju lutem, unë nuk kam të bëj fare me politikën. E përsëris shpesh sepse kam kuptuar që juve ju pëlqen shumë politika. Ju lutem, është vetëm një film Hollywoodi, fiction, që kemi marrë vetëm dy gjëra nga jeta e vërtet që ka ndodhur në këtë vend, është fantazi, është vetëm argëtim. Filmi s'ka të bëjë me ashashin dhe marijuanën. Heroi ynë është policë, por jo polici korruptuar. Ju lutem, mos e lidhni policinë me korrupsionin. Një nga gazetarët në konferencë për shtyp mu drejtua, ju thoni që korrupsioni është i mirë, ju përgjigja, kur e thash këtë, sërish djema ju them që është një film Hollywoodi. No wonder I say corruption is good. Yeah, I'm like wonder I did not say again guys, it's a Hollywood fiction movie. Okay. Faleminderit dhe ju uroj gjithë të mirat. Thank you very much. Përveç Lazarat Burning, Mercury Film po prodhon filmin e parë të animacionit dhe kam dëgjuar që skenaristi jeni ju. Yes, so I wrote the script for Akira's Flying Wheelchair. Po, un kam shkruar skenarin e filmit Akira, që është filmi i parë animacioni i Mercury Film. Kemi filluar produksionin në Indonezi, një kompani vendase që ka 450 animatorë. And we started production in Indonesia for this film. Pse zgjodhët Indonezinë? Indonezia. Because animation it's sepse në animacion të duhet një studio e talentuar por me eksperiencë. Dhe kjo kompani në Indonezi ka këtë eksperiencë prej 15 vitesh. Është një përputhje fantastike sepse së pari pëlqyen skenarin ton dhe e dyta donin të bashkëpunonin me ne sepse besojnë në potencialin e filmit dhe vizionin ton. On this production because they believe in the potential of this film and they see the vision as well. Cila është historia e filmit? So the story talks about a track runner named Akira and he was Personazhi kryesor quhet Akira. Ka qenë shumë i famshëm në vendin e tij sepse i jepte kamionit. Pasi bëri një aksident me kamion, u detyrua të shpërngulej në një lagje më të qetë ku u njeh me një shpikës i cili i krijoi një karrige fluturuese. Karrika jo vetëm që i mundsonte të fluturonte, por e bënte edhe më të lumtur. Gjatë fluturimit testues të karrikes, ata u rrëzuan në një pyll, duke u përpjekur për të gjetur rrugën për në shtëpi. Brenda këtij pylli ka krijesa mistike, kafshë që flasin. Si për shembull, një nga karakteret e filmit është një ujk i bardh, i quajtur Hiro, i luajtur nga Gabriel Garco.
Ata i marrin me vete këto krijesa për të takuar liderin e tyre i cili luhet nga Morgan Freeman. Ideja është që ata njihen me këto krijesa, por përpiqen të kthehen në shtëpi. Jam i frymëzuar nga animacionet japoneze. Diçka për buxhetin e filmit? $10 million. Mendoni se janë mjaftueshëm për të bërë një film të mirë? Për atë që po bëjmë, po, sepse në animacion është ndryshe nga filmat me njerëz të vërtet. Ti duhet të vizatosh çdo skenë dhe duhen 2 vjet e gjysmë për të arritur këtë gjë. Në Amerikë filmat e animacionit kushtojnë shumë sepse janë studio me buxhet të madh. Prandaj ne punojmë edhe me studio në Azi ku cilësia e tyre është rreth një buxheti $10 million. Because they're talented and also their quality can accommodate for the $10 million budget. Mendoni që do të ardhmen të bëni film animacioni në Shqipëri? Shpresoj që po, nëse Mercury Film na jep mundësinë. Është hera e parë që vini këtu? No, it's my fourth time. Jo, është hera e katërt. Herën e parë kam ardhur para një viti kur Isa më mori në telefon për projektin Lazarus Burning. Faleminderit për intervistën, i uroj gjithë të mirat. Pas intervistës në pjesën e parë të emisionit dhe publicitetit, ne jemi në pjesën e dytë me të ftuarin, skenaristin dhe producentin, Coloreto Cukali. Përshëndetje, Coloreto. Në fakt, emri jot tingëllon si huaj, me gjithë kësaj kastë sa afirmuar të, po themi në tregun amerikan, edhe emri jot Coloreto Cukali. Mua në fakt, në këtë rast do më bëj qefi që kisha një emër më shqiptar që kur dikush tash do thoshte ç'është ky emër, ti thoni po është emër shqiptar. Po, na bëhet ndjeshje. Në këtë rast nuk më vjen mirë që kam që të lojë emri kaq të ngjyrosur. Coloreto, Lazarus Burning, pra tashmë të gjithë jemi të informuar, ka bërë goxha buj mediatike, ashtu siç edhe producenti ekzekutiv Isa Zarrou e kishte merak këtë pjesën e Jehonës, pra mënyra se si gjërat janë keqkuptuar dhe kanë arritur te publiku. Isa është, duke qenë amerikan, është shumë i përkujdesur në këtë pjesën që çdo mesazh të jetë politikisht korrekt. Edhe ndoshta gjatë intervistës, gjatë konferencës për shtyp, mund të ketë pasur humbje në përkthim. Lost in translation, kështu që ka pasur, ndoshta është i mbi merakosur. Unë mendoj që mesazhi kryesor që po bëhet një film me këtë temë, produksion i madh, aktorë të mëdhej, besoj se ky mesazh është dhënë. Pastaj të tjerat duken gjëra që mund të neglizhohen. Kur dali filmi, njerëzit do shkojnë ta shohin dhe atëherë do kuptojnë vërtet se për çfarë produkti bëhet fjalë. Gjithandaj kemi dëgjuar një film e për masa hollywoodiane. Vërtet mendon se filmi do të ketë një shtrirje të tillë? Tash neve kemi gjithmonë një perceptim të çuditshëm për Hollywoodin. Mbaj mend kur isha i vogël, shikonim këta aktorë që bënin bodybuilding, thoshim trup Hollywoodi. Pak të a ishte filmi gjiruar në Itali, po themi, po për ne ishte trup Hollywoodi, sepse Hollywoodi shëqërojë gjithmonë me këtë gjërët e mdhaja, të jashtëzakonshme, për te jashtë planetit. Përsa i përket këti filmi që po flasim, është, kërë do tjetë një film me standarde e Hollywoodi. Pra do ketë aktorë që luajnë edhe në filmat e Hollywoodit, produksionit do tjetë Amerikan, është produksion i pavarur, pra është jashtë studiove të Hollywoodit, por standarde do tjenë standarde hollywoodiane. Do në gjithë parametrat e filmi do jenë standarde e Hollywoodi. Ashtu si që tha dhe producenti ekzekutiv Isa, filmi do të ndryshoj imajin e Shqipërisë në botë. Mendon se do të ketë vërtet një impact të tilë? Gjatë gjithë bisedave që janë bërë para përgatitore për filmin, kjo ka qenë një tem edhe kyç, do thoja unë. Dhe gjithë njerëzit që janë atashuar në film dhe nuk janë pak, shqiptarë, biznese, investitorë, të gjithë kanë pasur pikërisht të merak të dini si të dali Shqipëria në këtë film. Dhe mendoj që edhe një nga ambicjet e produksionit, pra të Isës vetë, ka qenë pikërisht kjo që të tregojnë Shqipërinë të parë me një sy tjetër. Për shembull, po të shohësh edhe ky film i fundit që u dha në kinema, War Dogs. War Dogs që ishte xhiruar as në Shqipëri, jo. Pjesa që fliste për Shqipërinë ishte shumë e shëmtuar episët. Unë nuk po them se ne nuk e kemi këtë pjesë, sepse nuk hyj tek ajo kategori njerëzve që duan të gënjejnë, thonë, ne jemi kartolinë. Ne nuk kemi kartolinë. Por Shqipëria ka të gjitha, sikurse edhe Amerika ka të gjitha. Ka dhe pjesën e pisët
edhe varfër ka dhe pjesën e shkëlqyer edhe pasur. Pra, ose ka dhe pjesën e bukur që është natyrë e bukur. Pra, ka dhe njerëzit e bukur, sikurse ka dhe kriminal. Por përsi produksionet e huaja kur kanë pasur nevojë për treguar mafia ose njerëz të qinjen, kanë pasur shumë kollaj të ditë. Të referohen Shqipërisë. Ta bën Shqipërinë bardhëzi ku Shqipëria është zi në fakt, dhe jo bardh. Në këtë rast tendenca produksionet ka qenë që të bëhet kundërtën. Megjithëse kur gjatë gjithë pjesës eksplorimit të territorit për sheshet e xhirimit dhe për më tepër, ata kanë ngelur të mrekulluar nga natyra edhe nga njerëzit. Dhe kanë pasur shumë merak që këtë pjesë ta tregojnë pran film. Pra filmi sigurisht është një film aksion, ka 10.000 dhe të këqinj, por është me arsa ka mundjeni dhe pra arsa njohun skenarin, është një film ku Shqipëria do të jetë do të tregojë një Shqipëri e mirë dhe e bukur. Pavarësisht që mund të ketë element negativ brenda, po përgjithësi imazhi i Shqipërisë do të jetë shumë i mirë. Do mendoj që kjo është në të mirë edhe të produksionit, sepse produksioni do vi me një produkt që e shet Shqipërinë ndryshe. Është në të mirë të Shqipërisë, pra është në të mirë të gjithë njerëzve që kanë bashkëpunuar për këtë film. Mendoj që është një gjë pozitive. Edhe qëndrimi i produksionit, i producentëve amerikanë është pikërisht ky. Që ja tregojnë Shqipërinë sa më të mirë dhe kjo më duket gjë shumë e bukur. Ne shpresojmë që të ketë sa më shumë bashkëpunime të tilla dhe që Shqipërinë ta pasqyrojnë pozitivisht. Do ishte shumë nuk do ishte vështirë të kishte bashkëpunime. Unë mendoj që nëse shteti shqiptar do ishte më i vëmendshëm, do i afrohte shumë lehtë të lloj produksionesh filmike. Sepse ka diun që ka producentë interesuar për të xhiruar në Shqipëri, po kushtet që ofrohen, duke filluar që nga taksat e shtetit, kushtet teknike e tjera tjera, nuk janë aq të mira sa ta josh një producent. Dhe nuk kanë arsye sepse të vinë këtu. Pikërisht, përse çalon kaq shumë kjo gjëja teknike ashtu si dhe tek filmi Femrat, ku gjithë postproduksioni vjen nga jashtë. Filmi Femrat kishte probleme. Mos do tani na mungojnë edhe njerëzit profesionistë. Është një miks i shumë gjërave. Unë mendoj që kur dikush do të zgjidhë situatën e filmit, nuk di nga ta zëri. Ajo fillon që edhe shkolla. Për shembull, studentët tanë që do dalin për kinastët tanë të ardhshëm, shkojnë në shkollë dhe nuk ka një kamerë për të punuar. Pra janë detyruar për të bërë filmat e shkollës, lypin borxh kamerat e televizioneve ku punojnë part-time ose full-time. Domthonë që këtu ti kupton që shkolla nuk mund t'i ndihmojë ata. Dhe unë mendoj që ne nuk kemi akoma një shkollë me standarde perëndimore që të mund nxjerrë profesionistë kësaj fushe. Nga ana tjetër, duke qenë një vend i vogël, dhe me qënë se gjithë shka tani është private, këtu ka kompani private që ofrojnë, si me thënë, servise edhe teknike, por ata e mësuar që punojnë kushtet e Shqipërisë dhe me kërkesat e Shqipërisë. Kur vjen një produksion i madhë nga jashtë, janë të detyruar që të marrin, si me thënë, teknikën të marrin pjesërisht jashtë, sepse Shqipëria nuk e përballon dhe, sepse deri tani nuk është dashur për gjë. Pak më parë, me që se jemi të kjolin, ne po diskutonim edhe gjuhën kinematografika apo dhe termat që jashtë ka evoluar shumë dhe ne nuk dim të si di shqipërojmë disa prej tyre. Dhe me thëmë, pse ndodhë kjo? Ndoshtë të ndodhë sepse kur në kohën kur ne kujdesishim për termat që t'ishin shqip dhe po flasë për periudhën parë 90-s, industria jone kinemas ishte industri ndryshe nga jo përëndimorja. Pra ne funksiononim, ishte një industri shtetërore. Dhe kuptohet që edhe njerëzit që punonin në këtë industri ishin njerëz, domethënë edhe titujt, edhe pozicionet nuk ishin krejtë të njëjtë me ato. Për shembull, producenti i asociuar, për cilën e diskutuam bashkë, nuk ekzistonte në kohën e Lajmë si producer. Unë do thoja diçka te drejtori i filmit, por nuk e di ai rrifik sepse edhe pozicionet në kinema dhe në film kanë evoluar me kalimin e kohës. Por mendoj që në Shqip do mund përkthehesi drejtori i filmit. Por si gjithmonë kemi zgjedhur shumë kollaj i lëmë në anglisht edhe. I lëmë në anglisht, po, jo sepse ne ne kritikojmë zakonisht për termat. Aktorët shqiptar janë afirmuar. Më falë të them se kjo puna e termave është ndonjëherë është ka diçka çuditshme. Për shkakun ne kemi piktori i filmit apo don i kemi disa terma. Që janë shumë të saktë. Po për shkakun grimjori para pëlqen të quhet më tepër make-up artist. Se po ti thua është grimjori, duke si kur i bje vlera. Kur në fakt në Shqip, do më dhënë, aji është termi exact për atë lojtë pune që bëne aji person. Por me qënë se ndoshta fjallet edhe janë pak me kalimin e viteve kanë hynë shumë përdorime, dhe fjallet grimjori tani i duket në lidhe me ekspertizën që ka për filmin, i duket pak si
Në fakt, të make-up artist përdoret në të gjitha prodhimet shqiptare. Kanë dalë... Është thjesht grimjore, po... Po. Kanë dalë sa, thashë, theme për emrat e aktorve shqiptarë. Të vërtet janë? Unë mendoj që janë... Sepse regjizori duat ashtoj që nuk ka bërë audicion. Është e vërtet që janë bërë disa biseda pra-prake, po biseda më tepër njohse. Producentët amerikanë kanë dashur të dinë çfarë ofron tregu. Pra thjesht kanë parë dhe kanë studiuar aktorë shqiptarë, po vetëm kaq. Domethënë ata kanë një listë para-prake aktorë që ata mendojnë se janë të mirë. Por kur të vijë regjizori amerikan do të bëjë një audicion i Mirfield, ku do kalojnë edhe këtë listë para-prake po edhe të tjerë. Kuptoj, sepse emrat për rolet kryesore janë lakuar mediatikisht. Rolet kryesore do të jenë të gjithë të huaj. Do të gjithë aktorët huaj. Kam fjalën për ato pjesë të xhirimeve që do të zhvillohen në Shqipëri. Aktorët kryesor janë të huaj, ku Gabriel Garko do ketë rolin kryesor. Unë besoj që aktorët e tjerë që do thirrën në film do jenë paq në mos edhe më të famshëm se Gabriel Garko, por përderisa nuk janë nënshkruar kontrata, nuk është e pavend që të themi emra. Si mund ta kuptoj publiku, një film komercial? Komercial është termi nënkupton një film i cili është për treg, pra për të shitur në treg. Në rrasin e filmit, ka du loj kategori filmash, janë filma, po themi të cilët, nuk synojnë të shkojnë kinema dhe të fitojnë tregun, si më thënë, të fitojnë publikun, janë filma të cilët bëhen për të impresionuar, po themi njerës me shie sofistikuar ose për komunitetin e kinemas, dhe janë filma që shkojnë në për festivale. To janë dy kategorit e filmave. Europa punon shumë me filmin e festivalit. Amerika punon shumë me... Në Amerikë, për shumë, ka vetëm filma komercial, faktikisht. Një farmë në filma. Gjithë filma tentojnë të shkojnë në kinema dhe të fitojnë atje publikun. Dhe kjo është një film që do shkojnë në kinema dhe të fitojnë publikun. Kjo është filmi komercial. Pasaj nga ana profesional, unë kam parë filmat ashtu quajtur autor që janë shumë të këqinj, po shumë të këqinj. Që nuk kanë profesionalizëm brënda, si kurse ka dhe filma, si me dhënë, për treg të cilët janë gjashtu të këqinj. Për nuk besoj që cilësia filmit varet nga termi komercial apo jo. Unë vetë personalisht janë për filma që tjenë komercial, por të mirë. Pra filmit këtë cilësi, por ama tjetë një filmit cili i drejtohet dhe publikut. Unë me dojë që është dhe vetëm njërë për të matur atë vlerën e vërtet filmit. Ta qështë e publiku, edhe publiku ta shiojave. Ti është producent në ditët e sotme, në kinema shumë e vështirë. Si a ke dalë ti është pjesë e këti produksioni? Unë mendoj pjesërisht... Si ke gjithu këto fonde? Unë mendoj pjesërisht me fatë, por besoj ka ndikuar edhe suksesi filmit Femrat, që ishte një sipërmarje shumë e vështirë. Dhe kur producentët kanë kërkuar bashkëpunëtor shqiptar, kanë marrë disa informacione, ndoshte kanë marrë dhe në vëndet e duara dhe më kanë kontaktuar të parin. Shtu që mendoj që është fatë, po ndoshta i përzirë dhe me pak sukses të vjetër në këtë fushë. Dhe unë mendoj që me qënë sa ta janë kylloj, si më dhënë, kylloj produkt, është një produkt me cilën ata synojnë ta qojnë në treg, edhe diskutohet që të ketë miliona shikuës në për Europë. Në Europë, dhënë, tregu është Europa, Rusia, sigurisht dhe Balkani. Dhe ata synojnë që të kapin miliona shikuës. Dhe për një treg të tilë, ndoshta u duhe një person me që të ketë pak mentalitetin edhe të tregut. Dhe unë e kam, donë. Unë gjithë produktet e mija, duhe ti testojnë në treg. Në kjo është mënyra se si e shikojë unë kinema. Dhe kam i denë që edhe këtu e kemi gjetur pak njëri tjetërin, dhe kemi gjetur pikpamjet e përbashto. Në anë të njëtë ati dhe. Ndërkohë të jesh skenarist, sot është e vështirë, po them e vështirë sepse skenarët të cilët kanë një loj thelbi, në janë të te për të rralë. Ndërkohë të ti ke shkruajtu disa skenarë, si frimëzojsh për këto historit e tua? Kjo puna skenarit është një vojtë shumë e madhe, sepse për hirë të rrethanave ku jetojmë, që është vëndi vogël, tregi vogël, njëri jo ka të pa mundur të jetoj, po të tërgoj, për të shkruar këtë filmin, skenaristi Amerikan, ka rëgjuar 8 muaj nga jeta vetë. Pra 8 muaj, e nuk ka bërë asë një pun tjetër, është marrë me këtë film. Dhe unë mendoj që është pak, sepse procesit shkruarit më shkoj dhe një vit, më shkoj dhe 2 vjetë. Pra, ti bë një film, dhe me fitimet ati filmi, ti mund jetosh dhe 2 vjetë të tjera, nërko që bësh gati për tjetrin.
Sa mendon se mund tjetë aplikueshme në Shqipëri kjo? Edhe të krimtari, ja, tek temat. Kjo është një nga arsye sepse këtu nuk kanë mundësi të çelin filizën. Mund çelin filizën sepse nuk ka kushte. Do të thënë tamam, nuk motivohen për të krijuar. Nuk motivohesh në qoftë se njeriu është i detyruar të punojë dhe vitet punoj 8 orë diku. Dhe shkojnë në shtëpi pasaj dhe të përpiqet të shkruajë një skenar, është shumë e vështirë. Kështu që shumica njerëzve don përpiqen por heqin dorë shpejt. Plus që edhe kushtet e tjera nuk të ndihmojnë. Tu mund të ketë shumë talente të cilët nuk kanë mundësi të mund të kenë dhe stiva skenarësh në përdollape, po. Nuk jepet mundësia për ti për shfaqur diku. Po nuk ka mundësi sepse Shqipëria ka nuk ka prodhime filmike. Ka shumë pak prodhime filmike, por edhe ato pak që janë është nuk e kam kuptuar mirë sepse regjisor shqiptar duan të bëjnë gjithë atë, janë regjisor dhe producent dhe skenarist. Kur do ishte më mirë që të bënin vetëm regjisorin, dhe të merrni një skenarist që t'i shkruani një skenar të mirë, dhe të merrni edhe një producent që të mos do të kujdese vetëm për produksionin, do mund të bënim gjëra shumë më të mira. Kjo është e vërtet që regjizori bëdhe skenografin dhe kostumografin dhe grimierin i bënd të gjitha, po edhe kjo kam përshtypje se ndodhë për hirë të fondeve të pakta dhe për të marrë njerëzit e specializuar. Në kinema është pak më ndryshe, do në kinemaja ka qenë pak e përgëdhelur. Nuk po them që kam pasur lukse, por kam pasur fonde mjaftushëm për të marrë edhe skenarist. Por kam idejnë që është një loj egoizmi një regjizorve që duan të Mendoj se përveç këtyre problemeve dhe kushteve teknike që ne përmendëm, na mungon dhe një lloj vizioni për të ardhmen. Vizioni do ishte mirë që të ishte që të vinte nga lart, pra të ishte një iniciativë shtetërore. Pra do duhej që shteti vetë të mos shite se ç'do bëjmë këtë vit dhe sa lek do japim këtë vit për filma. Po të mendonte ç'mund të bëjmë ne për 20 vjet. Dhe kjo gjë mungon. Për shembull, gjëja parë që do duhej të bëj ishte të reformojë komplet sistemi kinemas. Sigurisht duke hedhur dhe më shumë fonde, po duke rregulluar shumë mirë shkollën. Pra duke krijuar kushte që të krijohet një ne kemi komunitet kinemaje. Por shon nëse ti do të shkosh të bësh një film nesër, gjë që po ndodh me këtë produksion në Amerikë, në momentin që ti nuk ke komunitet, e ke shumë vështirë të bësh një film. Për shembull, nëse të duhet efekte speciale, siç duhen për këtë film, do t'i kërkojmë jashtë. Duhen stuntmen, domethënë njerëz që të bëjnë kështu akrobacira gjatë skenave aksion. Këta do t'i kërkojmë ose në Maqedoni ose në Bullgari, sepse nuk ka këtu. Don treg është i tillë që nuk duke qenë se s'ka treg, ti nuk ke mundësi, nuk ka mundësi të lulëzoj komuniteti. Për shembull, edhe mjeshtrin e audios ka shumë pak domethënë dhe e teknikisht nuk është se janë më të avancuarit e mundshëm. Edhe mjeshtrin e audios duhet ta marrësh jashtë. Ndoshta edhe grimierin duhet ta marrësh jashtë, nëse ke shumë gjëra, domethënë ke plag, ke gjëra, ndoshta duhet ta marrësh jashtë, nëse ke gjëra shumë specifike, duhet marrësh një specialist nga jashtë. Pra për çdo gjë duhet drejtohesh jashtë sepse nuk ka komunitet. Ky është problemi. Koloreto, ti ke mbaruar për filozofi, apo jo? Po. Si është puna e krimtarisë që merresh kaq shumë me seriale televiziv, me skenar tash, më të gjitha janë të njohura për publikun si radio e të tjerat? Unë, në këtë rast jam, do në jeta të merë dhe të hedhë aty ku ti mund mos e kishe menduar. Unë, në fakt, nuk jam nisur për studiu filozofi. Unë kam studiuar inxhinieri elektrike për një periudhë kohë, derisa vendosa që nuk doja të harxhoja kohën aty. Duhet të argjoja kohën në një shkollë tjetër. Që nuk është se më vleti si shkollë, pra unë nuk është se u bërë as profesor, as studiues, as akademik. Por pak tanë, me qënë se ishte kohë për të argjuar, thashtë, duhet të argjoj diku që më pëlqenë. Gjithsesi, këto çështje sociale ti merë goxhamir dhe herë pas herë bënd shkrime. Mundohem. Bësh bizetimi pembe. Mundohem. Për të rinë dhe sot, shumë, kishe disa materialet e për interesant. Unë mendoj që gjithë artistët sot, edhe ata që nuk shprehen, janë shumë të ndjeshëm. Dhe ndoshta është stresa më e ndjeshme ndaj problemeve sociale që ka vendi. Unë harxhoj kohë nga vetja ime edhe për të shprehur. Unë mendoj që shumë artistë po të vendosin të merreshin me shkrime mund të përcillnin po kaq ndjeshmëri për hallet e vendit. Së fundmi përveç filmit Lazarat Burning, me çfarë po merresh tjetër? Ne kemi një projekt që është shumë i madh. Është ndoshta një nga projektet më mëdha serial në Shqipëri, që quhet Skanderbeg. Dhe që presim të dalë shumë shpejt brenda këtij viti, është një serial komedi për epokën e Skënderbeut. E si e keni sjellë Skënderbeun pikërisht në epokën e sotme? Nuk dua të jap shumë detaje, por jo, ne jemi futur në atë kohë, ne kemi eksploruar atë periudhë. Kemi një kështjellë të rrethuar nga turqi dhe gjithçka ndodh aty brenda. Por jemi spostuar në kohë, por karakteret dhe personazhet
dhe marrëdhënia dhe tipologjitë e njerëzve janë po këto që kemi për ditë, sepse unë mendoj që ne nuk kemi ndryshuar shumë nga ajo kohë. Pra siç kemi qenë atëherë, jemi edhe sot. Me gjithë të mira dhe të këqija tona, me budallëku dhe mençurinë, me trimërinë dhe arrogancën, me gjithë këto komplekse që kemi, ashtu kemi qenë dhe ashtu jemi. Nuk besoj se kemi ndryshuar shumë. Si karakter populli. Po thjesht kemi ndryshuar nga forma dhe sipas Freudit do vinë një ditë që njerëzimi do të shkojë si në fillim, ashtu siç ka lindur. Se di, nuk besoj se do arrij atë kohë. Nuk do ishte e bukur. Mendoj. Nëse ke studiuar për filozofi, meqense jemi pothuajse në fund të minutave për emisionit, duhet na thuash edhe diçka interesante apo ndoshta që publiku apo regjizori nuk e ka zbuluar akoma, qoftë Isa dhe pjesa tjetër e Stavit për Lazarat Burney. Sepse siç thamë është një film gati me përmasa të mëdha hollywoodiane. Të gjithë jemi shumë kurioz për më tepër që 95% e xhirimeve zhvillohen këtu në Shqipëri. Gjëja që do doja të thosha dhe ka pak lidhe edhe me një keq kuptim që ndodhi gjatë intervistës, meqense në Lazarat, siç thuhet, nuk kam bim narkotike. Unë mendoj që gjithçka do të realizohet, ky film do ketë shumë postproduksion me efekte. Pra, gjithçka që nuk ekziston në terren, do ta bëjmë efekte speciale në një studio specializuar. Po, edhe publiku nuk ka fajë, sepse Lazarat Burning, që nga fjala Lazarat direkt të shkon mendja për keq, apo gjë. Po, Lazarat Burning nga mbrapa që është djegur. Gjithsesi ne do ta ndryshojmë imazhin e Shqipërisë për mirë kësaj herë. Unë mendoj se po. Do filmi do jetë një promovim shumë i mirë i Shqipërisë. Mm-hmm. Edhe i njerëzve shqiptarëve pra. Ne mezi po e presim që filmi të dalë në kinema dhe ta shijojmë. Do duhet presim ndoshta edhe një vit. Coloreto, faleminderit që ishe me ne në studio për këto 20 minuta dhe shpresoj që të kesh sukses në të gjitha projektet e tua, sepse ti je shumë dimensional, merresh me shumë gjëra në të njëjtën kohë. Dhe me gjëra mjaft efektive, duhet ta theksojmë këtë. Pra të dashur miq, siç e kuptuam, ne jemi në fund të emisionit për sot, por ne do të ritakohemi përsëri bashkë të premten tjetër me të tjerë të ftuar interesant. Deri atëherë, kalofshi një fundjavë sa më të bukur. Mirupafshim.